Pertej Detit. Kështu është quajtur kjo ekspozite që lirë në Milano të Italisë, pak ditë më parë pikërisht në shtëpinë muzeut të mjeshtrit Ibrahim Kodra. Në nder të 95 vjetorit të tij të lindjes, fëmijët artistik të piktorit post-kubist, kryesisht student Akademisë së Njohur të Brerës, kanë dashur t'i bëjnë omazh Kodrës duke ekspozuar bashkë me të veprat e tij, por edhe të tyre. Në bashkëpunim me Fondacionin Kodra, Oltre Mare ka paraqitur veprat e 9 artistëve shqiptar, duke kthyer shtëpinë e mjeshtrit në një vend reflektimi mbi raportet mes Shqipërisë dhe Italisë. Në prezantimin e ekspozitës Historiani I Artit Dario Trento, është prehur se ajo që ka lidh të rinj shqiptar me paraardhësinë e tyre, është raporti fort me tokën e origjinës. Pertej Detit vijon të qëndrojë hapur në Milano deri më 28 maj.